Kandidati i Partisë Socialiste për deputet në qarkun e Vlorës Klevis Kaso marshoi gjatë kësaj teinte me të rinjt në kuadër të 1 majit, ditës së punëtorëve. Teksa uron gëzuar ditën e punëtorëve, kandidati Kaso thotë se ardhmja ndërtohet me punë të ndershme dhe përkushtim, por edhe solidaritet. Ai ftoi të rinjt, por edhe qytetarët të votojnë Partinë Socialiste dhe emrin e tij në fletën e votimit më 11 maj, ndërsa thekson se dinjiteti dhe mundi çdo punëtori meriton respekt. Përshëndetje të gjithëve, gëzuar 1 maj në ditën e kombëtarëve të punëtorëve. Sot marshojmë me të rinjtë e Vlorës me besimin se ardhmja ndërtohet me punë të ndershme, përkushtim dhe solidaritet. Dinjiteti dhe mundi i çdo punëtori meritojnë respekt dhe një zë të fortë. Sot më shumë se kur duhet të ndërtojmë një kulturë pune që përputhet me mirëqenie sociale dhe balancën jetësore. Bashkë për Vlorën, voto numri 5, voto Partinë Socialiste, voto Klevis Kaso. Ndërkohë, në mesnat, kandidati i Partisë Socialiste për deputet Klevis Kaso takoi punëtorët e shërbimeve, ku uroi gëzuar festën e 1 majit, por edhe i vlerësoi për punën e tyre. Ora shënon 01 pas mesnate dhe data 1 maj, dita e punëtorëve, atyre që punojnë kur në flem, për të vënë rregull e pastërti, thot kandidati Kaso. Ju lumshin duart çuna dhe goca dhe faleminderit që punonin në orë të vona, që çdo qytetar të gëzojë një qytet siç duhet. Faleminderit për punën tuaj, përfundon postimin e tij kandidati i Partisë Socialiste për deputet Klevis Kaso.